Ish miku i artistit shqiptar, njëkohësisht dhe ish banorit Josefin Marku, ka zbuluar se si miqësia e tyre e vjetër u shndrua në një armiqësi. Nga dy miq së bashku performonin nëpër klubet të natës në Zvicër të një distancimi papritur nga njëri tjetri që përfundoi me një unfollow në Instagram dhe ofendime të shumta. Po flasim për Labinot Rexhën. Teksa komentoi situatën e bujshme të ndodhur në prajmin e shtëpisë së famshme që u kritikuar gjërat gjatë në rrjet, Labinoti zbuloi se gjithë problemi i shokut të tij, Josefin Marku, qëndron të pjesa e besimit fetar. Josefin Marku nuk i ka problemin me këndimin, sepse nuk e vlerësoi unë nëse ai është i keq apo i mirë. Ai e ka patur problemin gjithmonë me fen. Edhe në diskotek më sa kam njohur dhe kemi diskutuar, ai ka patur problem fen islame, u shpreh Rexha. Unë e kam përkrahur me gabimin e parë që i ka bërë, sepse për mua nuk është një person i keq. Nuk e meriton këtë që bëri. Ai ishte në kulmin e karrierës së tij sepse mund të përfitonte më shumë nga pjesëmarrja në shtëpinë e famshme. Mëtej, artisti zbuloi se ish miku i tij, Jos Marku, e hoqi nga lista e shoqërisë në rrjet pasi u bë pjesë e shtëpisë së famshme, dhe pse ky ishte personi që përkrau Josin në rrugtimin e tij në muzikë. Josefini më ka hequr i pari followin pasi u fut në spektakël dhe më ka ofenduar shumë rënd. Ai e din që nuk ka patur emër dhe nuk e ka njohur as fisja apo komshiu i tij që këndon. Dhe unë e kam ndihmuar shumë dhe kam folur fjalët më të mira tek pronarët e lokaleve. Unë kam patur dhe kam emër më të madh se ai, deklaroi Labinot Rexha. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.